Një piktur e artistit spanjoll Pablo Picasso, e cila u vozë një galeri greke, është arritur të gjendet pas 9 vitesh dukje. Policia në Athinë bëri me dije se piktura e quajtur Koka e gruas u gjetë së bashku me një tjetër piktur të artistit holandez Mondria. Të dyja pikturat u grabitën së bashku me një vepër të tretarti në vitin 2012 në Galerinë Kombëtare të Athinës. Në bastisin e mëngjesit të atij viti, e cila zgjati vetëm 7 minuta, veprat e artit u hoqën nga kurniza e tyre dhe më pas u zhdukën. Gjitja e tyre është një sukses i madh, u shpreh ministri grek i mbrojtjes për qytetarët, duke shtuar se piktura do të rivendosen në Galerinë Kombëtare, e cila u hap pas një organizimi të gjerë për të forcuar sigurinë në muzeun më të madh të artit të vendit. Ministri falenderoi edhe policinë për bashkëpunimin. Policia ka arrestuar një 49-vjeçar në lidhje me grabitjen, e cila përfshinte anashkalimin e sistemit të sigurisë të muzeut dhe heqjen e pikturave nga korniza e tyre. Sipas raporteve zyrtare, veprat e artit u gjetën në një zonë magazinimi në lindje të Athinës, pasi ndërtuesi 49-vjeçar dyshohet se rrëfeu vjedhjen pas arrestimit të tij. Sot është një ditë shumë e veçantë, plot gëzim dhe emocione, u shpreh Lina Amendoni, ministre e kulturës në Greqi, duke përshëndetur rikuperimin e veprave. Kjo pikturë ka një rëndësi të veçantë dhe vlerë sentimentale për popullin grek, sepse ajo personalisht u dedikua nga piktori i madh popullit ton për luftën e tyre kundër forcave fashiste dhe naziste, nënvizoi ministria. Piktori spanjoll ju a kishte dhuruar veprën artistike e Greqisë në vitin 1949 me një dedikim ku shkruaj në nderim të popullit grek për rezistencën e tyre ndaj forcave pushtuese gjermane gjatë luftës së dytë botërore.